Në një letër të hapur, njësia ligjore e fëmijëve migrant dhe refugjat, së bashku me 40 organizatat të tjera, kërkuan që Shqipëria të hiqej nga lista e vendeve të sigurta në projekt ligjin e qeverisë britanike për migrimin ilegal. Situata me migrantët shqiptarë që kalojnë ilegalisht në Britaninë e Madhe ka krijuar një pasojë jo të mirë për vetë Shqipërinë. 40 organizata ndërkombëtare, kjo është dhe dokumenti që i është dërguar qeverisë, i kanë dërguar këtë letër autoriteteve të Mbretërisë së Bashkuar ku i kërkojnë që të hiqet Shqipëria nga lista e vendeve të sigurta duke marrë shkas nga numri i lartë i azil kërkuesve. Në letër në fjalë renditen disa nga problematikat që janë të vëndit tonë si korupcioni, trafiku qeneve njërzore, bandat apo diskriminimi i komunitetit e LGBT, romve dhe egyptianve. Kategorizimi Shqipëri si vendi sigur nga projekt ligji migracionit të palishëm do të nënkuptonte se Shqiptarë do të ktheheshin me njëherë pasi kapeshin në shtetin ishu pavarësisht nga kërkesat e tyre për azil apo të drejtat e njëriut. Si pas mendimit tonë, thuhet në letër, përfshirja e Shqipërisë në një listë të tillë të vendeve të sigurta është një vendim i gabuar. Shqipëria nuk i përket BE-s, nuk është antarësuar dhe as nuk i plotëson ato standardet e nevojshme për të klasifikuar si një vend i sigurt. UNHCR-ja ka shprehur me vend shqetësimin e saj duke deklaruar. UNHCR-ja është shqetësuar që lista përfshirë Shqipërinë pavarësisht udhëzimeve të vendit të botuar në Mbretërinë e Bashkuar dhe vendimeve të gjykatave të Mbretërisë së Bashkuar, të cilat pranojnë se grupet e caktuara shtetas shqiptar mund të jenë në rrezik persekutimi. Pra, kjo është në do të tjera ajo çfarë thuhet në këtë letër të dërguar autoriteteve të Mbretërisë së Bashkuar. Por për folur për përmbajtjen e kësaj letre dhe se si mund të përkthehet në veprime konkrete kjo nisë me 40 organizatave, kam kënaqësinë të kem një prej firmatarëve të kësaj letre, Daniel Nikolla. Daniel, mirëmëngjes, kënaqësi të kem në Euronews Albania. Mëngjes, përshëndetje, kënaqësi të jem me ju sot. Atë Daniel, çfarë është ky peticion, kjo letër, pra nëse mund ta themi në gjuhën sa më thjesht, dhe çfarë si mund përkthehet në veprime konkrete nga ana e qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar? Atëherë, kjo letër është iniciuar nga një nga organizatat më të vjetra shqiptare në Britani që merret me fëmijët e trafikuar apo me ata që janë nën moshë dhe janë në Britani, me njerëz të tjerë. Organizata quhet Shpresa Programe, dhe gjithashtu dhe Miklu apo organizata tjetër britanike e cila sërish është e fokusuar te çështjet e emigracionit ilegal dhe migrantëve në përgjithësi. Ata kanë lobuar tek dy nga lordët e shtëpisë së lordëve në Britani dhe ky amendament që i cili ishte në 128A u diskutua në fakt me datë 12 qershor pas orës 1:30 të mëngjesit në shtëpinë e lordëve. Ideja është, apo ajo që lordët thonë, është që edhe komiteti i brendshëm i Britanisë, i cili nxori një raport kohë të fundit lidhje me emigracionin shqiptar, kishte paqartësi, sepse në njërën an thuhet që ne nuk mund të marrim përgjegjësi për 10 mijëra shqiptar që vinë në Britani dhe aplikojnë, qofshin ata nën moshë apo në një moshë adulte, por në krahun tjetër faktet tregonin të kundërtën, sepse mbi 50% e personave që kishin aplikuar dhe atyre që kishin apeluar më tej i ishte dhënë azili. Pra, në syrin e personave që kanë firmosur këtë letër, përfshirë dhe mua, dhe të organizatave dhe të lordëve që e shtyn këtë amendament, thuhet që kemi një korelacion midis fakteve dhe vendimeve të qeverisë dhe i vendoset, i mshohet faktit që ky është një vendim më shumë politik se sa i bazuar në fakt. Daniel, pra vendim politik se sa më shumë i bazuar në fakt, aty citohesh dhe UNHCR-ja e cila shprehet shqetësimin pse Shqipëria, por konkretisht, nëse merret kjo mas, për çon pra nëse hiqet Shqipëria nga lista e vendeve të sigurta, për ta bërë sa më thjesht, çfarë nën kupton për shqiptarët që duan vinë në Mbretërinë e Bashkuar? Po, me sa kuptojnë atëherë nga marrëveshjet që janë marrë midis shtetit shqiptar dhe shtetit britanik, ka një përshpejtim të shqyrtimit të çështjeve shqiptare, shpesh herë edhe nga vetë personat që merren me çështjet e shqiptarëve që punojnë për home office e kanë raportuar që këta persona janë fakt në vështirësi dhe në rrezik për jetën e tyre apo për persekutim nëse kthehen në Shqipëri. Dhe nëse kjo gjë, pra nëse Shqipëria hiqet nga lista e vendeve të sigurta, shqyrtimi i çështjeve të tyre do të marrë më shumë kohë dhe do i jepet prioritet pozitiv për të vlerësuar çdo çështje case by case, si quhet, një nga një. Për momentin ajo që po ndodh është që
kushdo që do vi, sapo ky bill apo ligji i imigracionit ilegal të vihet në jetë, atëherë do të kthehen direkt. Nëse do vihet në jetë gjithmonë, pra pyetja është nëse me duke shpresuar që do vihet në jetë. Me sa di unë, për momentin nuk ka kaluar si amendament, okay. Pra nuk është aprovuar në shpinë e lordëve, ama si fushat vazhdon dhe do suportohet dhe do ketë edhe më shumë fushatat të tjera për ta arritur në atë gjë. Duhet thënë që është tepër e vështirë, por edhe njëherë, nëse arrijet, atëre ka një trajtim më dinjitar për këto persona që kanë ardhur në Britani, që në fakt sipas gjetjeve të vetë shtetit britanik janë realisht në rrezik nëse kthehen në Shqipëri. Daniel, por nuk e di, ato 40 organizatat janë vetëm organizatat shqiptare, apo ka dhe britanike dhe pra që janë organizatat që janë kryesisht për të drejtet e njerëzit nga të krijuar në Britani, pra nuk janë domosdoshmëri shqiptare. Organizatat në shumicën e tyre janë organizata britanike, nuk janë organizata shqiptare, por janë 2-3 organizata shqiptare, si ajo e trimve profesionistë në Midland, si shpresa programe të tjera të cilët e suportojnë. Dhe unë mendoj që duhet të ketë edhe më shumë, por kjo në faktisht një amendament që u bën minutën e fundit dhe pati një dritare prej 3-4 ditësh maksimumi që të merreshin sa më shumë firmtar. Edhe fakti që janë marrë edhe 50-60 firmtar, përfshirë edhe politikan profilit lartë, si nga shtëpia e lordëve, tregon shumë për atë që për konfuzionin në fakt që shteti vet i ka krijuar refugjatëve, por dhe mekanizmave të tij për trajtimin e këtyre personave. Dhe unë doja të shtoja që kjo në fakt duhet që të jetë një zhurmë edhe në veshin e shtetit shqiptar, sepse ajo që kuptoi unë është që refugjatët vet, pra qofshin ata 9-18 vjeç, që është diskutimi më sensitiv, dhe ata në moshë adulte, ata kanë ardhur në një shtet, kanë ikur nga Shqipëria për t'u larguar gjitha problematikave që janë në Shqipëri, që nga persekutimi, nga blood feuds që i quajnë nga ato gjakmarrja etj. Dhe kanë ardhur në një vend tjetër i cili thot, unë nuk merrem me ju sepse unë kam bërë një marrëveshje me Ministrinë për Kaçje në Shqipëri që duhet t'ju kthej dhe duhet t'ju priorizoj që çështjet tuaja shqyrtohen. Në Britani ka procese dhe mekanizma të ndryshëm për trajtimin e këtyre personave, sidomos atyre 154 fëmijëve nën moshën 18 vjeçare, të cilët kanë humbur dhe nga hotelet e që mbaheshin në Britani. Por nëse ne i kthejmë këta në Shqipëri dhe ky amendament asnjëherë nuk aprovohet, ne në Shqipëri nuk kemi një mekanizëm që në radhë parë të reintegrojmë shoqërinë, në radhë dytë kujdesemi për këta fëmijë dhe në radhë tretë të mos t'i lejojmë ata që të bëhen pjesë e bandave kriminale, sepse kjo është gjithë diskutimi. Një person nën moshën 18 vjeç që vjen në Britani, nëse hum nga hotelet ku do mbahen ose nëse nuk i jepet prioritet për të konsideruar si azilant si nga çdo shtet tjetër, atëhere këto ka një predispozit që të trafikohen tek bandat që janë në Britani. Daniel, ndjesin dhe presë, më fakt dje, Suella Braverman, sekretare shtetit për çështjet e brendshme për qeverinë, raportojnë parlamentin anglez në lidhe me situatën e të ardhurë me gomone, por, si pas raportimeve, ajo nuk është përgjigjur pyetjes se sa prej 12.301 shqiptarve të mbërritur me gomone gjatë vitit 2022 nuk janë dëbuar. Pra ajo nuk është përgjigjur kësaj pyetje. Nuk e di çfarë ka ndodhur në këtë mbledhje. Në fakt, për këtë pjesë, Suella Braverman e kuptoj që nuk ka statistikat sakta se sa persone janë dëbuar, ashtu si që nuk kanë statistikat sakta për shumë gjëra tjera në lidhje me shqiptarët. Mua më duket që është ndërmarrë një nisëm të kthejmë sa më shumë të kemi mundësi, ato që kemi mundësi të mbajmë, ka shumë persona që kanë shkuar të firmosin dhe janë kapur direkt, nuk janë lënë që të largohen nga zyrat e shtetit britanik. Pra, statistika është realisht shumë e vështirë. Statistika më e mirë që Suella Braverman mundohet që t'i shmanget është që ka mbi 50% të shqiptarve që në fakt e kanë marë azilin që me herën e parë të aplikimit dhe më tej mbi 50% të shqiptarve që e kanë marë mbas i kanë aplikuar për herën e parë. Dhe kjo është ajo që çdo person klerik, deputet parlamentit, opozitar e tjerë i drejtohen home office-it dhe Suella Braverman. Dhe sigurisht asnjëherë nuk jepet përgjigje e saktë. E kuptoj, por nuk e di, si ka qenë fluksi, ka pasur, sepse unë dy javë më parë, mos ka bëj, kisha avokatin Aim Hasane, dhe Aim tha një raportim lidhur me zhvillimet atje, më tha që ka një numër shumë të ulët të shqiptarve, dhe në këtë momente që kam britur me gomone në Mbretërinë e Bashkuar. Nuk e di, si është ky trend tashmë, Daniel, nëse gjithmonë si pas raportimeve?
Tani, këtu sigurisht numrat dalin me 3 mujor me vonesë, ama në 3 mujorën e dytë të këtij viti pati një ulje edhe të parën dhe të dytën, pari një ulje pas gjithë asaj fushatës që u ndërmorën lidhje me shqiptarët, ama sipas një bisede që un pata me avokatin Naim Hasani vetëm shtunën e kaluar, ai më tha që vetëm ditën e shtunë ishin raportuar 25 shqiptarë që kishin ardhur me gomone. Pra kam përshtypjen që me ngrojen e kohës edhe numrat mbase mund të rriten. Nuk e di nëse ky trend ka vazhduar, por kjo është ajo që kam dëgjuar paktën. Kuptoj Daniel, duke ndalur tek unë e quaj një sjellje jo të mirë dhe jo të hijshme të Mbretërisë së Bashkuar dhe qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar, më saktë jo vetë jo gjithë mbretërisë, por qeverisë, ministres për çështje emigracioni dhe aset brendshme. Por nuk e di si është reflektuar kjo situatë tek teritorinë shqiptare, sepse në fillim patëm sulme, patëm diskriminim ndaj shqiptarëve. Ka vijuar ky trend këto kohë, Daniel, jo tek ju, flas patyshim, tek ata që janë fëmijë më të vegjël që janë në përkopshte në përshkolla, sepse mbaj mend, kemi biseduar dhe bashkë, ka pasur bullizim ndaj tyre, diskriminim në fillim ku doli Ministri Breverman duke sulmuar shqiptarët dhe ata ishin të parët që e psuan. Po, këtë mund ta paralelizoj me kur shqiptarët kanë ardhur këtu në fillim. Ne kemi disa të rinj profesionistë që tashmë janë në 30-at e tyre dhe drejtojnë departamente apo institucione shumë të rëndësishme në Britani, të cilët thonë që kur kanë ardhur në fillim janë bullizuar për faktin që kishin ardhur nga Shqipëria, nuk e flisnin gjuhën mirë, nuk ishin të mirë integruar, deri diku ishin emigrant ilegal akoma dhe akoma nuk ishin bërë pjesë e shoqërisë. E njëjta gjë në gjykimin tim po ndodh edhe sot me një pjesë të mirë të trimëve shqiptar në Britani, sidomos atyre që janë emigrant që konsiderohen ilegal. Por e njëjta, por trendet të ngjashme mund të ketë pasur edhe në shkolla ndryshme. Ishte një letër para disa kohësh e cila apo një lajm në website që ishte shpërndar studentëve të medias dhe lajmi për research të mëtejshëm dhe lajmi ishte kishte të bënte me Shqipërinë. Dhe ishte sërish ajo narrativa e para disa muajve që ishte shumë dëmtuese ndaj komunitetit shqiptar, por sigurisht më tej ndaj emigrantëve azilant. Si trend un pakën kam vënë re që ato 3 muaj fushat intensive të shtetit edhe të medias e kanë bërë efektin e tyre në popull. Sërish është rindezur ajo ideja e shqiptarëve të qenit kriminal apo të marrurit vetëm me punë si kultivimi i kanabisit e tjerë e tjerë. Por gjithsesi ne mundohemi me rrjetet tona profesioniste, profesionale që t'i zhvillojmë edhe t'i japim një shembull tjetër. Por që është një fakt për të trembur është sepse këtu nuk flasim vetëm për sentimentin e popullit, këtu flasim për ato që quhet në Britani racizmin institucional. Pra për një person normal që punon në zyra shtetërore, në momentin që shfaqet me këto lajme, në subkonsciencën e tyre sigurisht i injektohet një diçka që shqiptarët merren me ABCC. Dhe kur ata i shqyrtojnë rastet e këtyre shqiptarëve, duke ndjekur narrativën e shtetit, mund të ketë raste siç edhe ka ndodhur që të shqyrtohen jo sakt. Pra, një person që mund të jetë i rrezikuar në Shqipëri, të rrezikohet të jeta, mund ta kthejnë në Shqipëri dhe pa ose mund mos t'i hapin një llogari bankare. Ka shumë gjëra të ndryshme që lidhen me atë racizmin institucional që mund të bëhet edhe pa dëshirë, por bëhet vullnetarisht duke t'u injektuar në mendje. Por duke ndalur Daniel tek kjo nisme, patyshim ka pasur dhe shqiptar, paktën shumë më thonë që e kanë kundërshtuar këtë nisëm, kanë madje disa prej tyre deklaron që do bëjnë dhe padi për shkaktim dëmi ndaj 40 organizatave. Nuk e di, si është e vërteta? Po, unë nuk mendoj që shqiptar duhet ketë kundër kësaj nisme, sepse edhe nëse nisma nuk bën sens juridik apo moral, ne si shqiptar besoj që duhet suportojmë njëri tjetrin dhe për sa kohë un kam një bashkombasin tim që largohet nga Shqipëria për shumë arsye, duke filluar nga të gjitha ato gjërat që ishin sqaruar në letër dhe numri një është ekonomia dhe përsekutimi, atëherë sigurisht ne duhet i japim një dorë dhe duhet mundohemi që të integrojmë në shoqëri duke i dhënë shembujt tona shumë pozitive. Unë pres që çdo shqiptar, qofshin ato akademik, profesionist apo të fushave të ndryshme, duhet që realisht të bëhemi pjesë e atij lobingut që suporton shqiptarët apo bashkëmarrësit tanë në Britani apo kudo që të jenë.
Unë e di apo mendoj që ambasada shqiptare apo dhe disa komponent tjerë të komunitetit tonë mund t'jenë kundër kësa njësme. Janë, Daniel Ndjes, ka është një status zotit Britan Gremi, ka bërë një status, pra mund të rezonë dhe bashkë, Shqipëria do dalë nga lista e vendeve të sigurta. Ishte kjo nisma më e fundit e ndërmarrë nga disa organizata në Britaninë e Madhe, të cilat përmes një letre publike kërkojnë rishikimin e pozicionit të Shqipërisë, pasi sipas tyre nuk plotëson standardet e të qenit një vend i sigurt. Pa dhënë asnjë argument, asnjë statistikë apo shifër konkrete, letra e organizatave është në fakt një këmban alarmi për çdo shqiptar të ndershëm që jeton dhe dëshiron të jetojë në këtë vend. Imazhi i Shqipërisë dhe shqiptarëve është sot për ne shumë më i rëndësishëm se çdo status apo manipulim azil kërkues që jetën e tij për arsyet nga më të ndryshmet e sheh jashtë kufive. Këto arsye, sikurse të gjithë e dim, nuk janë të lidhura me sigurinë dhe garancinë e jetës në këtë vend. Është kriminale për çdo qytetar shqiptar të cënosh sot imazhin e vendit të tij. Ne që jetojmë këtu duam çdo ditë një vend më të mirë për veten dhe fëmijët tan. Ne që provuam emigrimin dhe u kthyem sërish, duam që Shqipëria që zhvillon turizëm, që thith investime të huaja e që tek e fundit është pjesë e Evropës, të cilës i përket. A e ndihmojmë ne Shqipërinë me nisma të tilla dhe kujt i shërbejnë ato? Sepse është pa drejtë që e gjithë kjo të bëhet për ca interesa ditë shkurtra bazuar në gënjeshtra dhe të pavërteta. Koha ku çdo kush hidhte helm me baltë mbi Shqipërinë, po hyri gjëm në këmbë, duhet të marrë fund me njëherë, sepse ne dim fare mirë se çfarë çmimi ka e gjithë kjo. Është flagrante dhe meriton një përgjigje ligjore, është si përmarë si dritan gremi, është personin fjalë që si përmarrësi që ka bërë këtë postim, do ta kem besoj mendimin e regjisë, mund ta kem besoj ta kem zotin Gremi për një po e kontaktojnë stafi i Euronews, por nuk e di, ky është qëndrimi Daniel. Në radhë parë, unë po mendoja të kuptoja nëse është një nga kontaktet tona në Britani, por në radhë parë zotëria në fjalë nuk është pjesë e komunitetit shqiptar në Britani dhe nuk i kupton në fakt ato çështjet që komuniteti shqiptar në Britani i has, apo nuk është, mendoj unë, se ka diskutuar me këta persona që janë të prekur. Në radhë dytë nuk kam qenë një panel për të mos ta bërë personale, por është sërish një person shumë i arritur në Shqipëri që po kontribuon shumë mirë për Shqipërinë, ama ka tendenca që të glorifikoj qeverinë shqiptare. Atëherë, unë mendoj që disa nga gjërat që zoti Dritan Gremi qëndron janë të vërteta. Pra, ama ju nuk jeni poshtë ato që thotë zoti Gremi, pra, ato që thotë që nuk duhet ta njollosim Shqipërinë. Sepse ne në fakt për ca interesa tani teksa po lexoja me drejt statusin e zotit Gremi, shpresoj ta kem, nuk e di, stafi po kontakton për ta pasur më të qartë qëndrimin e tij. Pra ai thot me drejt, ne nuk mund njollosim Shqipërinë për ca interesa drejt shkurtra për azil. Po si po e njollosim Shqipërinë? Pra, thën, cila është? Duke thënë që Shqipëria nuk është një vend i sigurt. Çfarë? Po nuk është vend i sigurt edhe në gjykimin okay. tim. Pra, okay. nëse çdo lajm hapet në Shqipëri me vrasje, me aksidente, me çdo gjë, atëherë sinjalistikën në autostradën ndryshme shqiptare e kemi komplet lëmsh. A kemi vrasje her pas here në Shqipëri për çështje nga më ndryshmet? Po i kemi. Këto nuk janë gjëra që një person që vjen në Britani i ke për ditë. Pra, është një vend që është më i sigurt, nuk është i varur nga politika apo nga personat që drejtojnë bashkinë apo deputetët e zonës, është një vend e cila t'jep mundësitë për të ecur përpara. Sigurisht një pjesë e jona mund t'i ketë këto mundësi dhe në Shqipëri, sepse mund të ketë një arsim, mund të ketë çdo gjë, ama në Shqipëri nuk është se ekzistojnë këto mekanizma për ta konsideruar vendin 100% të sigurt. Dhe më tej, nëse i referohemi letrës, atëherë aty ka disa linjë që letra në fakt i referohet, siç është në karakterin britanik, asgjë nuk shkruhet pa asnjë argument. Dhe disa nga linjët që më kanë shtyrë dhe mua që ta firmos këtë, tregon më saktë që apo i referohet shifrave të shqiptarëve që marrin azil apo aplikojnë për azil edhe në vende tjera si Kanadaja, Italia, Greqia etj etj. Dhe në fakt shifrat në secilin nga këto vende janë mbi 50-60%. Pra kjo nuk është një trend vetëm në Britaninë e Madhe. Sigurisht në Bashkimin Evropian është marrë një vendim i gjerë që i konsideron Shqipërinë si një vend i sigurt. Po bëhet çështja apo po bëhet case-i që në Britani kjo gjë mos të konsiderohet sepse ajo demografi që vjen në Britani, përgjithsisht nga veriu i Shqipërisë, por edhe nga jugu i Shqipërisë, të cilët nuk ndihen të sigurt, vinë në Britani
për shumë arsye të ndryshme. Pra, un jap të drejtë deri diku zotëris, ama në fakt ato gjërat që ai ka shkruar në status nuk janë bazuara në fakte apo në numra. Pra, janë kundër letrës, sepse letra deri diku i ka disa fakte. Okay. Pra, në këtë gjë mund të merremi sa duam. Jo, është ndërmi juaj, Daniel, edhe padyshim besoj profesionist shqiptar. Padyshim jo, prandaj më pëlqen si profesionist shqiptar në Britani. Dua që unë të njihem si një person shumë i mirë në fushën e marketingut, në fushën e shitjeve, dua të njihemi për kontributet që ne kemi në Britaninë e Madhe, dua të njihemi për kontributet që ne hapim në kulturë, në art, në komunitet, në zhvillimin e rrjeteve të ndryshme në Britani etj etj. Dhe kjo nuk është sepse ne nuk e shohim veten si emigrant të huaj në një vend ku ne nuk kemi asnjë pikë lidhje. Ne deri diku si komunitet mundohemi që të integrohemi dhe të investojmë në çdo fushë që ne jemi të përfshirë. Dhe shkrimet të tilla në gjykimin tim ne na ndajnë. Pra ne themi, nëse një shqiptar shkon në Itali, ngelet për herë gjithë jetën emigrant. Nëse një shqiptar shkon në Britani, mbetet të gjithë jetën e tyre emigrant dhe i huaj. Atëherë, hajde dhe ti krijojmë këto shanse për këta njerëz në Shqipëri dhe të shohim nëse ata mund të kthehen dhe të investojnë në vendin e tyre. Por shansi është vetëm për një numër shumë të vogël njerëzish dhe këtë duhet ta pranojmë. Pra në momentin që jo çdo person i ka mundësitë për të investuar në veten e tyre, për të mbajtur familjen e tyre, për të mos dalë nga shtëpia dhe për të sulmuar nga dikush pa asnjë arsye, atëherë do themi që jemi një vend i sigurt dhe do ecim përpara. Okay. Dhe nëse do i kishim të gjitha këto gjëra, do ishim dhe një vend i Bashkimit Evropian. Kjo është që nuk kemi. Okej, okay, Daniel, sepse me mendimin e stafit arritëm gjetëm zotin Lidan Grem dhe kemi në një lidhje Skype të Gremi, përshëndetje. Faleminderit që u bashkuat në të bisedë në minutën e fundit dhe e vlerësoj të imase. Në fakt unë jam me Daniel Nikolo, një njeri dhe një shqiptar i cili studion dhe është nga shqiptarët e suksesshëm në Britaninë e Madhe, i cili ka firmosur letrën që ju e keni kundërshtuar në statusin tuaj. Ai shprehet që ajo i bën mirë shqiptarëve, por ju thoni që nuk i bën mirë. Pra lexuan dhe statusin tuaj. Atëherë pse sipas jush kjo letër e dëmton i dëmton shqiptarët dhe Shqipërinë? Përshëndetje të gjithë dhe ndjes për veshin tim. Jo, faleminderit, e vlerësoj të masë, sepse thash, është një gjë që u bën në pak sekonda, pam sa të situaj. Kam marrë direkt në rruga dhe isha duke dalë. Okej, faleminderit shumë. Po. Mirë, atëre, për me gjithë respektin për gjithkënd që punon dhe punon dhe sakrifikohet jashtë kufive të vendit, por nuk mund ta kuptoj si mund të jesh një shqiptar i suksesshëm në momentin që ti shkon dhe firmos një letër të tillë, i cila shkon dhe njollon vendin tënd. Dokumentin fjalë, unë e kam lexuar shumë mirë. Pra bëhet fjalë për një dokument i cili shkon dhe dan kosto i farë mënyre vendin ose Shqipërinë si një vend no safe, pra jo i sigurt. Arsyet që pas unë lexova ishin nga më të ndryshmet. Dhe ajo që është më kryesore është këto arsye për të cilat shkojnë dhe firmojnë se këtu dokument nuk janë të pavërteta. Okay. E para, që Shqipëria është një vend i pasigurt, kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Zotin Nikola kundërshtoi këtë gjë. Prandaj po them që jeni të dy dhe mund të flisni të dy, mund të ndërhyjni të dy për argumentet dhe kundër argumentet tuaja. Unë po mbaj shtim, pra vendi i sigurt. Domethënë, po. Nëse ne themi për një vend që është non safe, hajde të flasim për fakte. Pse Shqipëria është non safe? Daniel, pse nuk është i sigurt? Kur ju ka ndodhur një herë që ju keni ardhur në Shqipëri, në rrugët e Tiranës ose si çdo qyteti tjetër të këtij vendi dhe jeni ndier i pa sigurt? I terrorizuar, Daniel, i grabitur. Po, Zotë Gremi, bëjmë shumë pyetje përgjigje që të kemi dhe ju dhe Zotë Nikola nëse pra. Kjo ishte pyetja që bëri Zotë Gremi. Daniel, Zotë Nikola. Atëherë Zotë Gremi, përshëndetje. Kemi qenë në një panel tjetër. Atëherë, unë mendoj që disa nga gjërat që ju kishit përmendur në statusin tuaj binden në fakt në ndesh me atë që ju thoni për letrën. Pra ju i referoheni letrës dhe thoni që letra nuk i referohet fakteve dhe statistikave, por në fakt ajo gjë kishte ndodhur në statusin tuaj. Unë e kuptoj që mund të ishte një ndërhyrje emocionale, ama në statusin tuaj nuk është se kishte fakte për ta suportuar atë që ju në fakt mendoni. Dhe unë e përmenda edhe më herët, nuk jam 100% kundër statusit tuaj, ama që Shqipëria në gjykimin tim nuk është vend i sigurt, ne mund ta marrim nga një gjë shumë e thjeshtë.
Në Itali, ditët e sotme kemi mbi 50% të azilantëve shqiptarë që i aprovohet azili. E njëjta gjë ndodh edhe në Britani dhe e njëjta gjë sipas statistikave ndodh edhe në Kanada, pa çka se sigurisht çdo shtet ka legjislacion të ndryshëm. Ajo gjëja që ndodh në Britani është që shumë të rinj shqiptar, edhe nën moshën 18 vjeçare, kanë ardhur me varka, që është diçka që për Shqipërinë as nuk duhet diskutohet, dhe bëhen pjesë e kontingjentit kriminal, futen ato shtëpia të famshme të barit dhe Shqipëria që është në se ku hyn këto. Po pse ikin shqiptarët? Pse ikin këta të rinj nga Shqipëria? Sepse janë të sigurt në vendin e tyre, sepse nuk ka fenomen gjakmarrje. Shqiptarët ikin për një jetë më të mirë, shqiptarët ikin për një rrogë më të mirë, shqiptarët mund të ikin për kushte më të mira, shqiptarët ikin sepse mbase botën jashtë e shikojnë si një vend si një trampolin ku ëndrat e tyre mund të realizojnë shumë më shpejt, po kjo nuk ka lidhje fare me të qenit Shqipëria vend safe apo non safe. Nëse Shqipëria nuk është safe, më fal, Parisi rrethinat e saj, Londra rrethinat e saj, ç'a mund të quajmë, New York rrethinat e saj, ç'a mund ta quajmë. Edhe këtu pastaj mund të them, mund të flasim për Rio de Janeiro, si mund ta quajmë. Bruxelles rrethinat e saj si mund ta quajmë. Nëse themi non safe do thotë që ti shkon del në rrugë dhe i pasigurt. Jo, kjo është në çikimin tim. Kjo është ajo që non safe është ai termi se si e shohim ne si qytetarë që kemi sa mund të por no safe po, në termin e organizatave si unë CR-ja në fakt nuk ka të bëjë thjesht me a je në qendër Tiranës apo në një perimetër prej 2-3 kilometrash dhe je i sigurt sepse nuk të vjen asgjë për trafik. Në Shkodër, në Dugagjin, në Librazh, në ku duash ti, më thuaj ti mua një vend Shqipërisë kur ti sot del në këmbë me makinë aku diun dhe nuk je i sigurt. Po, atëherë më kuptoni çfarë bëni? E dyta, të trimve siç ndodhin Vlorë para disa vitesh që nuk ka pasur. E dyta, ajo që ju nuk arrini dot të kuptoni. Ka një paragraf që ti unë referojmë aty tek postimi im. Unë mund të jem emocional dhe unë e njoh veten time, unë jam njëri emocional, por të bazuara. Emocionet e mia janë të bazuara. Janë të bazuara edhe në disa arsye time që unë do mundohen t'ja u shpjegoj tani. Po. Cilat këti vendi, nëse ajo rezolut që unë jam shumë i bindur nuk ka për të miratuar kur, do miratohet, okay? Dhe ky vend do të ankohet ashtu siç ju e kërkoni, do t'i sillte dëme të pa rikuperueshme. Pse e them këtë? Sepse të qenit non safe do të thotë më pak investime huaja. Asnjë investitori huaj nuk shkon të investojë në një vend që nuk është i sigurt. Të qenit non safe do thotë që shumë njerëz dhe shumë turistë në këtë vend nuk do vinë më për të sjell për të bërë pushimet e tyre dhe për të kontribuar në ekonominë e vendit. Not safe është një dam shumë e madhe që ju nuk arrin dot ta kuptoni çfarë. Mendoj se është narrativa e durr kjo. Duke thënë këtë. Un jam nga ata njerëz që kanë vendosur të kthehem në këtë vend. Okej. Okay? Dhe ju mbase dhe luftoj për këtë vend. Dhe kam parë kam 15 vite që këtë rrugtimin e këtij vendi pra të Shqipërisë e shikoj hap pas hapi. Dhe ju siguroj që ky vend sot është i sigurt. Dhe mundin, djersën, sakrificat për të punuar në këtë vend, për të ngritur edhe imazhin e këtij vendi, se kemi sakrifikuar, kemi investuar nga vetja, boll, goxha, nuk mundet që disa njerëz të papërgjeshëm të marrin dhe ta hedhin dëm. Kohët kur me imazhin e Shqipërisë luanin, bënin, shkruanin, çfarë do lloj gjërash, duke çuar imazhin e këtij vendi në nivelet më të ulta, cilat kanë patjetër kanë ndikuar si në investimet e brendshme tuaja, si në turizëm, për keq patjetër, okay, kanë mbaruar, duhet mbaroj një herë e mirë. Më thonë, askush më nuk duhet të guxoj me të pa drejt, të shkruaj të thot, flas për imazhin e këtij vendi. Imazhi okay. Është diçka e shenjtë pra, na përket të gjithëve, Daniel, na duhet të gjithëve dhe nëse duam të jem adhetar, të paktën pak adhetar, paktën pak adhetar, jashtë kufive të këtij vendi, kujdes çfarë themi, okay. Kujdes ku e themi fjalë.
Dhe në rastin konkret. Jes vetëm një sekond. Do të them se jam dakord me ju. Thjesht po flasim për gjëra drejta, tash po e mbyll, po e mbyll. Jo, nuk ka problem, thjesht do të jap një argument. Unë jam duke përgatitur bashkë me studion tim e ligjore. Okej. Një padi civile për të 40 shoqatat që kanë shkuar dhe kanë nënshkruar këtë të dokument. Padi civile në Mbretërinë e Bashkuar apo në Shqipëri? Me shumë mundësi, po patjetër, dhe unë ftoj dhe shtetin shqiptar. Jo, padi civile në Mbretërinë e Bashkuar apo në Shqipëri? I bashkohet sa i nisme që në mënyrë që paçavure të tilla të mos ndodhin më kurrë dhe mos ketë më kurrë askush kurajo që të shkoj dhe të flas dhe të denigroj imazhin e këtij vendi. Domthon, kjo histori duhet marr fund tani. Zoti Greni, padia do bëhet në Mbretërinë e Bashkuar apo në Shqipëri? Nuk e di, un tani jam duke jam në situatën në cilën jam duke u konsultuar me një mikun tim i cili më mbështet të gjithë nismat e mia ligjore. Është ai që do më thotë si kish kur dhe kur do ta bëjmë këtë. Padi po patjetër që do ketim padi. Unuroj që ju të jeni të ndryshe saktë për ta bazuar këtë padi në fakt. Po Daniel, një moment. Sepse nëse po. Ka fakte. Shiko, nëse ka fakte. Ne do kemi kohë patjetër dhe ju bashkë të vet. Ne do kemi kohë të dy ju të bashkë të 40 të shkojmë për fat keq, se nuk na shkon se jemi shqiptar, por për fat keq se mua vjen keq aty ka bërë na ka dhe shqiptar. Ne do takojmë në gjyq. Dhe ju në qofë se keni, unë jam shumë sigur për të gjithem. Fakte, për ta mbështetur pa di, urdhëroni, do keni mundësi të vini e të sillni. Po, Daniel, atëherë, ajo që thotë zoti Gremi, një sekund, për parë të bëj një parantezë shkurtër, se kaluam çdo limit dhe ti ke përdutuar dhe vlerësoj shumë që qëndrove, kështu që do ta mbyllim shpejt dhe faleminderit. Por, ajo që thotë zoti Gremi për mua bën sens. Pra, kur tha që një vend non safe, pra një vend jo i sigurt, do thotë më pak investime, më pak turizëm, më pak gjithçka që vjen nga Mbretëria e Bashkuar. Dhe realisht ne nuk e duam këtë. Por që ne shqiptarët që jetojmë këtu nuk e duam, ne duam më shumë investime, më shumë mbështetje, e kuptova, ne duam më shumë në biznes, më shumë mbështetje, më shumë ekonomi, edhe më shumë turizëm. Si kam unë, nuk kam një vajzë. Okej, atëherë themi. Po, Daniel, po Daniel, po më thoni mua, i denigrohet kjo figurë e brendat e kuam. Po Daniel. Sepse kemi edhe këtë pjesën edhe padin, pra kështu që po të lë pak minuta për komentin tënd dhe më pas do të përshëndesë edhe vërsoj se di që ke angazhime. Kënaqësi që diskutojmë. Atëherë këtë nga ta fillojmë. Atëherë unë mendoj që në radh të parë të trene nuk jemi pjesë apo persona ligjor që ta dimë 100% se cili është termi non safe. Në radh të parë ne po flasim për termin non safe në një mënyrë shumë të butë se si ne e konceptojmë të jetuarit në Shqipëri apo në rrethinat e Tiranës, se jam sigurt nëse dalim më tej. Po më lër ta mbaroj. Ka gjë më të fortë më të rëndë se mund të vësh në vendin non safe. Po Daniel, pra ta them se ti mendoj pastaj nëse nuk jemi dakord. Ne duhet jemi dakord që mos bien. Fakti që ju mbaste nuk e keni menduar mirë atë që keni nxjerr nga goja, kjo është punë tjetër, po non safe ngjeret non safe. Non safe është non safe. Dakord. Është rënd, shumë rënd. Dakord. Atëherë, u përmend rasti i favelave të Rio de Janeiros apo i rrethinave të Parisit apo i zonave të ndryshme në qytetet ndryshme ndërkombëtare. Edhe të Londrës, edhe të Londrës. Edhe të Londrës, edhe Manchester, edhe Liverpoolit. Po si janë këto të pasigurta tani? Nuk se tani po flasim për diçka, tani këtu nuk flitet për Britaninë. Janë aq të pasigurta sa mbas një orë të caktuar natës ti nuk ke mundësi të dalësh dot në këmbë, duhet marrësh një taksi. Po mi pra po flasim për diçka tjetër, nuk ka lidhje as me Liverpoolin, as me Nottingham, as me Manchester. Tani ajo që po them unë është po jo, pra, ajo që po them unë për ta vazhduar atë rrjedhën tuaj është që këtu nuk flitet a do na vinë turistë tuaj apo a do na vinë investime tuaj. Nëse Shqipëria është një vend no safe, padyshim ajo do reflektohet. Daniel, jo ndjes, do të gremi. Jo, një sekond, do të gremi një sekond. Pra, Daniel, nga ajo që kuptoj unë, pra dhe tu besoj jam e kam të qartë, pra nëse Shqipëria shpallet no safe, nuk vinë më investime, nuk vinë më turistë.
Po nuk shpallet vend non-safe në aspekt në investimeve apo në aspekt në turizmit. Shpallet vend non-safe që këto 12.000 shqiptarë apo sado që të jenë apo 700.000 që kanë ikur në 10 vitet e fundit në gjithë Europën, kanë ikur sepse janë disa arsyet për të cilat ata i kanë shtyrë. Dhe disa nga këto arsyet janë persekutimi, janë vrasjet, janë rekrutimi në gange në banda të ndryshme në Shqipëri dhe ne e dim shumë mirë se si Shqipëria u kanë abizuar dhe kush kujdesej për ta. Pra këtu flitet për disa çështje themelore bazike të drejtave të njerëzit. Këtu nuk flitet që ju mos hajdeni në Shqipëri të investoni sepse në Shqipëri nuk ka asgjë. Ku janë këto banda që shkojnë dhe kanë të cilin tuaj filme ka parë në Republikën e Shqipërisë për ta vizituar? Dhe kjo është treguar me rritjen e numrit të turistëve. Pastaj të shohim për këtë filmin tjetër. Kemi mbi 50% të shqiptarëve që kanë ardhur në Britani që kanë aplikuar për azil në aplikimin e parë që janë aplikuar, që janë aprovuar si azilant dhe ata që e kanë riaplikuar janë aprovuar sërish. Tani unë personalisht jam kundër imigracionit ilegal, qoftë ky 19 vjeç, mbi 18 vjeç etj etj. Ama që ne nuk duhet ta mohojmë që ne kemi mbi 700.000 shqiptarë që kanë ikur nga Shqipëria, një pjesë e tyre me viza profesioniste, me të jetuar etj etj, dhe një pjesë tjetër kanë ikur në mënyrë të padokumentuar. Ajo që zoti Gremi mbase me mund ta vlerësoj është që ne kemi bërë një marrëveshje midis shtetit britanik dhe shtetit shqiptar që ka shumë gjëra të mira, ama një gjë që mua më duket si një vrim aty që nuk e kemi mbuluar është që ne këta të rinj shqiptar që kanë ardhur të padokumentuar në Britani, apo dhe jo të rinj. Nuk pari do të kuptoj tash që thënë që shteti jo më fal tam para. Shteti britanik ka bërë një marrëveshje me shtetin shqiptar për të kthyer. Po jo Daniel, jo, të lutem. Ka bërë një marrëveshje për të kthyer. Jo të mirë mbase, nuk kemi asnjë mekanizëm që këta të rinj që kanë në burg ose jo, të riintegrohen në shoqëri dhe për ty dhe për mua dhe për familjet tona në Shqipëri kjo është e rrezikshme, sepse një person që kryen ka bërë gabime të ndryshme dhe bëhet pjesë e kontingjentit të burgosurve në Britani dhe kthehet më pas në Shqipëri, është një kontingjent që hidhet në shoqëri pa asnjë lloj organizimi, pa asnjë mekanizmi për të riintegruar këtë person. Shqipëria non safe ku hyn? Dhe arrin do ta kuptosh që fjala non safe në bëhet edhe më non safe thua që këta persona. Ti nuk thua që do të japi një konotacion non safe Shqipërisë vetë tëm sa të ligjërojnë imigrantët atje. A i konotacion, ajo damk, këto ju nuk arrinë do të kuptonin. Ka pasoja shumë të mëdha në të përvëndin. E kuptoj shumë mirë, bra, dhe kjo ka ndodhë me këto 700.000 persona që kanë ikur, sepse kompanitë në Shqipëri nuk kanë stafin e duhur për të vazhduar punën e tyre. Kjo është ajo që vëndin nuk është sigur. Si që ti thulesh edhe të arimendoj dhe njëherë këtë gjënë, se duhet jesh, vërtet shumë budalat, që të mos kuptosh që Danka Non Safe funksionon për imigrantët në Angli dhe nuk funksionon me pasoja shumë të rënda imazhi i Shqipërisë për investimet e huaja dhe për turizmin këtu brenda. Po të lutem shumë tani. Zoti Kremi, një pyetje kam unë. Dua Lipën, kush e solli të bëj koncert në Shqipëri? Okej, se këtë jemi në përtej çdo limiti, do ju ftoj të shtunën tjetër, po. Pyetja e fundit, po. Kush e solli? Kush e solli Dua Lipën në Shqipëri që të bëj koncert? Po. Keni thënë të studia Euronewsit. Kush e ka sjellë? Aty ka ngelur ke Dua Lipa. Ke Dua Lipa të kush e ka sjellë? Kush e ka sjellë? Po shikoj gjërat më lart më buri dhe. Shikoj Dua Lipa shumë mirë bëri që erdhi, shumë mirë bëri që e solla. Dhe shumë mirë që e rriti imazhin e këtij vendi, aty ku nuk ka qenë kur dhe ta duhet të rokasim dhe ta përgëzojnë Dua Lipën për atë çka bën për imazhin e këtij vendi, sidomos në Angli. Në rregull. Dua Lipën po, po jo. Tashi mos ulemi biseda kaq vazhdimi. Okej, padyshim. Okej, Gremi dhe Nikola dhe Gremi, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kishëm të debat të paparashikuar, diskutim shumë interesant. Unë po ja bëj ftesën që sot për shtunën tjetër do kemi më shumë hapësirë për të vjuar diskutimin. E keni të dy këtë ftesë live për të vjuar diskutimin. Faleminderit shumë Daniel Nikolla, faleminderit shumë zoti Dritan Gremi për këtë diskutim. Ju uroj të dyve një ditë sa më të mbar. Meditoni Daniel, meditoni të gjithë bashkë atë që thoni dhe kujdes çfarë. Do të bëkop Shqipërinë dhe i largov njerëzit që nuk meditojnë atëra. Okej, faleminderit të dyve për këtë bisedë.